Qyteti Buzlishenit i njohur si udhkryq i luftës së ftohtë dhe qendër e lirisë zviceriane i paanshëm dhe humanitar, do të kthehet në qendër të vëmendjes botërore pasi aty takohen të mërkurën presidenti amerikan Joe Biden dhe homologu i tij rus Vladimir Putin. Kjo shënon herën e tretë që në Gjenevë mbahen bisedime mes udhëheqësve amerikan dhe rus. Presiding at the opening session was Mr. Eisenhower. I pari ishte një takim multilateral ku bënte pjesë presidenti amerikan Dwight Eisenhower dhe udhëheqësi sovjetik Nikita Khrushchev më 1955. I dyti erdhi pas 30 vitesh kur presidenti Ronald Reagan takoi Mikhail Gorbachevin, një takim i rëndësishëm që disa e shohin si fillimin e fundit të Bashkimit Sovjetik. Në të dyja rastet palët përparuan drejt zbutjes së tensioneve. Ka shpresa për përmirësim të mëtejshëm në çështjet që aktualisht ndajnë dy vendet, si Ukraina, të drejtat e njeriut dhe sulmet kibernetike. Sot Gjeneva nuk është qendra e spionazhit të luftës së ftohtë dhe intrigave si dikur. Qyteti ka ndërtuar një reputacion për diplomaci, humanizëm dhe multilaterizëm. Kryqi i kuq ndërkombëtar është themeluar atje më 1863 për të ndihmuar viktimat e konflikteve. Presidenti amerikan Woodrow Wilson ndihmoi ngritjen e lidhjes së kombëve para ardhësit të Kombeve të Bashkuara, prej nga ishte shmangur Kongresi për të nxitur dialogun. Konventat e Gjenevës përcaktojnë rregullat për sjelljen humanitare në një luftë. Kohët e fundit Gjeneva ishte vendodhja e selive evropiane të Kombeve të Bashkuara, zyren e saj për të drejtat e njeriut dhe shumë organe të lidhura me OKB-n, institucione shumë palëshe dhe grupe humanitare dhe avokimi, shpesh me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara. Situata ndryshoi gjatë presidencës së Donald Trumpit. Ai largoi Shtetet e Bashkuara nga Këshilli për të Drejtat e Njeriut, i mbështetur nga Kombet e Bashkuara. Ai gjithashtu kritikoi organizatën botërore të tregtisë dhe i hoqi asaj të drejtën e zgjidhjes së mosmarrëveshjeve tregtare. Pak më shumë se një vit më parë, zoti Trump ndaloi financimin amerikan për OBSH-n dhe kërcënoi me tërheqjen e Shteteve të Bashkuara për shkak të pretendimeve për gabime të Agjencisë Shëndetësore në fillim të krizës së COVID-19 në Kinë. Presidenti Biden vazhdoi angazhimin e Shteteve të Bashkuara dhe riktheu financimin për organizatën. Administrata Biden nuk është asnjë e anshme sa administrata Trump, dhe kjo është një gjë shumë e mirë për organizatat e Gjenevës dhe qeverisjen botërore. Thomas Greminger, ish-sekretari i përgjithshëm i Organizatës për Sigurinë dhe Bashkëpunimin në Evropë, thotë se zgjedhja e Gjenevës për samitin është shumë simbolike dhe shpreson se kjo sinjalizon rëndësinë e rolit amerikan në multilaterizëm. Safe spaces. Hapësirave të sigurta po u kthehet rëndësia, pra vendet ku njerëzit që nuk pajtohen mund të takohen, diskutojnë dhe përpiqen të krijojnë ura. Takimi i së mërkurës mes presidentit Biden dhe presidentit Putin është i pari që kur zoti Biden mori detyrën në janar.